Për momentin jam në Tale. Është një vend bregdetor në Shqipëri, afër Shëngjinit. Edhe jam të unisë për me shku në Theth. Tash jena afër Lezhës, për me shku në Theth do të me kalu Lezhën edhe Shkodrën. Edhe të Kopliku është kthesa për me vazhdu për Theth. Nëse po mundi me po, nalë që atje është kaloja Lezhës. Tash kena më rinë Shkodrë, edhe Shkodra e ka një kalo që i thojnë kaloja e Rëzofës. Për me orë deri qëto, tash lëshohëm poshtë në Theth, do të mund gjitë dikon 1600 metra lartësim bidetare. Tash vishë këna më rrinë Theth, që kështë një vend ku sari më konë qëtu kom bo camping. Ta është prej Thethit jena njësë me shku të syri i kaltërt në ndërlysaj. Rruga është pak e shtirë, po besoj që kena mja dojnë. Ta është këna më rri në ndërlysaj. Edhe prej këtu i të shkohet të syri kaltër në kom. Zakonisht nëse vjen në Theth kamoj ose qërshori, atër krejt që kjo pjesë është e mbushën me ujë.
Thash e na tuk thy, hatu ku e kena gjon kerrën. Me pushu pak edhe me hyp me shku te veni ku kena me flajt. Po edhe mi po një pjesë tjetër të Thethit e me shku deri te kulla e ngujimit. E pse I thojnë kulla e ngujimit? Pak ma vun e shenjën vida. Në Theth ka edhe ambulancë. Arë që kjo? Edhe është shkolla nënvjeçare. Fshatra që janë për rreth Thethit, që ndërlysaj që kemë atje të syri kaldërt, fëmijët I binë këtu në shkollë. Dita e dytë në Theth edhe pak kena menajt këto dhe kena munis për Kosovë. Tashim të shku të kulla e ngujimit që e kom përmen ma herat vida edhe me pa pa ka shumë qysh do këtë për çka u përdor kulla e ngujimit është kur dikush në Theth ka bona I vrasje atër u shku u mshel që atë në qatë kull për që ataj ka met edhe kulla e ngujimit që u nguju edhe fratart I kanë që ushqim edhe I nuk u dollë prej atuhit deri sa e kanë deri sa kanë arrit marveshe me palin e dëmtume që mi pajtu edhe me falë gjakën Ta shëm të u këthy prej kullës të ngujimit ku kem për shak që pat ka lavlak shumë unë nuk mujta me hi mrena dheri në ka dyt me po që shdo kët po është veni mirë që javdjen me vizitu vizita kushtek e 150 lek e Thethi ka edhe bukuri tjera e ka edhe ujvaren po unë e për shak të kohës që e kam të limitu me pak nuk po me I me shku po kushdo që e viziton Thethin atere du të mi pos së njim tri vene mi vizitu është syri kaltërt, ujvara edhe kulla e ngujimit për ndryshe edhe që që keni po më vjetë dhe rritash krejt komplet Thethi është madhështor kacoj për ketë këti udhime shihëm në videot e tjera, mos harroni me bo subscribe edhe me më pëlqy videon.